Për gjitha këto zhvillime në veriu në Kosovës, unë kam në një komunikim të drejt për drejt ekspertin e sigurisë Adrian Shtunin. Mirëmbrëma, zoti Shtuni, ju falenderoj që jeni në këtë komunikim të drejt për drejt në ekranin ABC News. Fillimisht, dua t'ju pyes, autoritetet në Kosovë kanë deklaruar se nuk ka dyshime për implikimin e qenëmesin e grupit të terrorist serb që kanë sulmuar policinë e Kosovës, ishte i përfshirë edhe Milan Radojçiç. Sa e vërtet mund t'jetë kjo? Po pikë së pari, ngushtime familjes së reshterit policor që humbi jetën krye detyrës, përgëzime forcat e rendit në Kosovë që patën një situatë jashtëzakonisht vështirë në duar dhe arritën ta vënë në kontroll një kohë rekord në bashkëpunim me Uleksin dhe me Këforin hap pas hapi. Mos harojmë që ishte një zonë urbane, ku mund të kishte humbje jete nga civilët, por fakti që gjithçka ndodhi shpejt dhe gjithçka ndodhi në mënyrë profesionale tregon sa të përgatitur janë forcat e policisë Kosovës që janë në lartësinë e detyrës. Sa i përket pastaj sulmit specifik dhe ai ishte i përfshirë Radojçiç aty. Ky ishte një sulm i një grupi të tipit paramilitar, dukshëm i mirë organizuar, i mirë armatosur rënë me mjete luftarake të cilat nuk i blen dot në supermarket. Është një sulm i cili jo vetëm bolli terror, por pra terror mbi popullsinë civile, po flasim, por kërcënon rendin ligjor, rendin kushtetues në mënyrë të rëndë në Kosovë. Nga pamjet e armëve që janë konfiskuar, se ky nuk ishte një sulm i përgatitur nga armator, dhe ishte një sulm i cili duket se kishte kohë që po planifikohej, prandaj ishte edhe më i vështirë për të menaxhuar, por është menaxhuar mirë, sulmi duket se u vënë kontroll, por duhet vigjilencë sepse kam frikë se dhe shpresoj që mund ta kem gabim, por kam frikë se akte të tilla nuk do të jenë fundi, epilogu i këtij lloji, i kësaj lloji situate që është krijuar dhe tensioni. Prandaj duhet që të ketë shumë kujdes dhe të ulen tensionet dhe të ketë maturi në mënyrë që mos të ketë informacione apo narrativa, mënyra të folurit që mund të jetë problematike dhe mund të çojë në përplasje dhe destabilizim të mëtejshëm në Kosovë dhe mëtej, sepse dihet që ka qarqe me qëllime shumë të errëta që pikërisht këtë kërkojnë. Ju thatë që sulmi kishte kohë që përgatite, a mund të shmangej kjo situatë? Unë mendoj që, shiko, çdo gjë mund të shmanget në teori, por në praktikë ne duhet të fokusohemi tek realiteti që është goxha kompleks dhe është e vështirë që të parandalosh gjithçka. Unë kam përshtypjen që fokusi duhet të jetë tek efikasiteti që ka treguar policia e Kosovës, që është një nga policit më të organizuara dhe më të përgatitura për mendim tim dhe po them mendimi im është mendim i informuar, sepse unë kam punuar dhe punoj me ta, është goxha e organizuar mirë dhe është një forcë që mund të përballet me çfarëdo lloj sfide, sidomos kur është e koordinuar në veprimet e saj me faktorin e vullnetar, me Uleksin, me Këforin, gjë e cila ndodhi dje në mënyrë le të themi perfekte derisa patëm rezultate mjaft pozitive dhe po e nënvizoj dhe njerë, nuk pati humbje të jetëve civile, jemi duke folur për këta sulmues që ishin futur në një manastir, dhe këtu shumë kollaj situata mund dilte i jashtë kontrollit, dhe unë pikërisht këtë kam pyetjen kryesore, pse tek manastiri, dhe kam frikë se pikërisht manastiri ka qenë aty për t'i dhënë një kontekst fetar, një përplasje potenciale, e cila pastaj më mbrapa do të krijonte një përplasje akoma më të madhe, nëse do të kishte humbje jetësh nga personeli fetar aty apo nga civilët, por edhe njëherë pse prandaj dua ta anonimizoj. Policia e Kosovës u sol në mënyrë jashtëzakonisht përgatitur, efikase dhe shëmbullore, dhe për këtë duhet përshëndetur. Zoti Shtuni, autoritetet kosovare i kanë kërkuar Beogradit që dorëzojë të gjithë personat e përfshirë në këtë sulm. Sa mund të ndodhë kjo? Sa shanse ka që të ndodhë kjo? Unë mendoj që shanset janë afër të zeroja,
duke pasur parasysh qasjen e vazhdueshme të Beogradit në këtë aspekt. Gjithsesi, domethënë kam duhet të ketë kujdes në përdorimin e termave të caktuar apo në gjetjen e fajit më një herë pa bërë hetime dhe gjetjen e lidhjeve të cilat në këtë moment mund të jetë e parakohshme që të bëhen, duhet Prokuroria Speciale e Kosovës të hetojë përpara se të arrijmë në konkluzione, sepse kam dëgjuar gjithandej që thuhet sulm terrorist. Mund të jetë sulm terrorist, por mund të jetë edhe shumë më tepër se sa sulm terrorist. Sepse ky është një grup paramilitar mjaft mirë organizuar. Në optikën tuaj, si mund ta cilësojmë këtë sulm? Po unë, si që përmënda, për mua ky është një grup paramilitar dukshëm i mirë organizuar dhe i mirë financuar, sepse ato armë nuk blien kollaj, nuk magazinohen kollaj, nuk lëvizen aq lehtë. Kështu që ky është një grup për mendimin tim paramilitar, synimet e cilave tani duhet që të hetohen, por duhet të kuptojmë, po flasë në aspektin profesional, tani pa u bërë shumë teknik, nuk njihet kuadri i gjërë i faktorëve motivues, synimeve, aktorëve që e kanë zbatuar, nga kanë ardhur, sulmin e kanë kryer vetëm apo me suport, si kanë siguruar armatimet, logistikën, kush i kanë ndihmuar që të bëjnë planifikimin, kush i ka dhënë ndihmë në ekzekutim. Pra të gjitha këto janë pika që duhet të lidhen me njëra tjetrën për të parë pasaj çfarë figure do dalin. Dhe kam frikë se është kjo ideja që çdo gjë kalon nëpërmjet Beogradit ose Vučićit, nga zyra Vučićit, sepse kjo tingëllon mirë për publikun nëse do që të arrish në konkluzione. Unë kam frikë se Vučići nuk e ka totalisht në kontroll situatën, as në Beograd, as në Serbi, e kështu me radhë. Ka dhe qarqet e tjera, të cilat janë të interesuara po aq, ose më shumë akoma se sa Vučići për destabilizim në veriun e Kosovës edhe në Ballkan, më gjerë. Kështu që duhet të jemi pak më të duruar, duhet që të bëhen hetimet dhe të ketë kujdes me termat e përdorur dhe gjetjen e fajtorit më një herë mbasi ndodh krimi. Sepse nuk është aq e kollajshme dhe nuk është aq e thjeshtë që ti lidhësh ato pikat që unë i përmenda. Kështu që duhet të shihet kush janë ata që janë arrestuar, duhet të intervistohen, merret vesh cilat janë motivimet, kush i ka financuar e kështu me radhë. Domethënë, kur ke arrestime, janë bërë 6 arrestime, 2 pretendohet që ishin drejt për drejt përfshirë në sulm dhe në këtë grup paramilitar, dhe 4 tjerë që ishin dimës. Në basi të intervistohen këta, mendoj prokuroria ka përdal me një deklarat më të qartë, por edhe prokuroria prap ka nevoj që të kalinë në përmet gjukatës dhe të vërdetohen pretendimet. Në këtë pik, jemi duke folur vetëm për pretendimet, por duhet të ketë qetësi. Do të Shtuni, ju e keni ndjekur dhe deklaratën e presidentit serb Aleksandar Vučić. Si e komentoni atë që ai ka deklaruar për media të një ditë më parë pas sulmit? Shiko, Vučić mundohet gjithmonë me deklaratat e tia që t'ia vërë fajin Kosovës, t'ia vërë fajin Albin Kurtit, t'ia vërë fajin faktorit politik shqiptar. Kjo nuk është asgjë e re. Dim se çfar roli ka pasur edhe nën Miloševićin edhe çfar bënte. Kështu që kjo është pak a shumë në ADN-n politikët e tij, që është populist, edhe mundohet që i flet audiencave të tij lokale në atë mënyrë vendore pra. Mua nuk më ngre as më ul ajo që thot Vučići, mua më duhet ajo që bëhet nga faktori politik shqiptar në Kosovë, i cili aktualisht është shumë i përçarë dhe duhet që gjejë mosën e përbashkët, sepse vendi është në krizën më të madhe që ka parë që prej çlirimit në 99, pra dhe shpallës pavarësisht. Që duhet të ketë koordinim më të mirë, më efikas me faktorin politik shqiptar brenda Kosovës dhe duhet të ketë koordinim akoma edhe më të mirë midis faktorit politik dhe temi leadershipit Kosovës dhe leadershipit të Shqipërisë. Edhe më gjerë, jo vetëm e leadershipin, sepse duhet të krijohet një qasje më strategjike për të nxjerrë Kosovën nga kjo situatë dhe për të nxjerrë jo vetëm Kosovën nga kjo situatë, por të nxjerrë gjithë Ballkanin. Sepse nëse plas diçka në Kosovë që tjetë më signifikante se sa kjo që kemi parë, është shumë idealistet mendojnë që Shqipëria nuk do të përfshihet.
Pra, këtu kemi të bëjë me një destabilizim i cili ka prekur verin e Kosovës, ka prekur Kosovën, por potencialisht mund të dëmtoj të gjithë paqen dhe sigurin në Balkan, duke përfshir Shqiprin. Pra, ne Shqipria ka një rol më të fort për të luajtur në këtë rast, mendoj unë, dhe koordinim i cili duhet ndodhi në nivel strategjik, jo vetëm me deklarata, midis Shqipërisë, Kosovës, po dhe faktorëve të tjerë të cilët duan paqe në Ballkan. Mund të themi që ky është një moment i keq politikisht për Kosovën? Unë mendoj që është nuk është vetëm një moment, kam frikë se janë bërë disa vjet tashmë që kanë një ngërç, nuk lëvizet përpara. Dhe për shumë faktor nuk po shikohet që është tavolina e diskutimeve, e dialogut, e diplomacisë, ajo që do të zgjidhë këtë çështje. Nuk do të jetë asgjë tjetër. Nuk ka zgjidhje tjetër përveç politike në këtë mes. Domethënë, duhet kuptohet që kërkesat e aleatëve shumë të ngushtë Kosovës që e kanë ndërtuar Kosovën dhe ndihmojnë Kosovën për ditë dhe mbrojnë sigurinë dhe kufirin Kosovës kanë bërë kërkesa specifike në mënyrë që të zbatohen për të arritur normalizim në marrëdhënies midis Kosovës dhe Serbisë. Sa më tepër vazhdon ky status quo i kësaj gjendje kritike, të ndosur, të nderë, aq më shumë kam frikë se do të dëmtohet Kosova, sepse është Kosova ajo ku po ndodh destabilizimi. Veriu i Kosovës është në Kosovë dhe status quo-ja ashtu siç është në këtë moment nuk është në favor të Kosovës. Prandaj duhet zbatimi i kërkesave, ulje në tavolinën e diskutimeve, pavarësisht se ky është moment jashtëzakonisht i vështirë. Hajde ulu ti tani në tavolinë me Vučić nëse të ndodhin këto gjëra. Por pikërisht këtu është përgjegjësia politike e leadershipit. Këtu tregohet ai që është burr shteti dhe që është gjakftot dhe ikën atje, ulën tavolin dhe i bën detyrat e shtëpisë ashtu siç duhet për të arritur një paqe të qëndrueshme. Zoti Shtunuj, nëse do flistim për një zgjidhje ideale që do të jepte fund kësaj situate të rëndë në veriun e Kosovës, cila do të ishte sipas jush? Unë e përmenda më përpara, domethënë që ka zgjidhje vetëm politike dhe brenda zgjidhjes politike idealja nuk arrihet. Që duhet të merremi me atë që është e arritshme. Jo idealin, sepse ideali është iluzore, le të themi, nuk e kap dot aq kollaj, sepse ka faktor tjerë dhe Europa është në një situatë gjeostrategjike, gjeopolitike, e cila është shumë komplekse dhe ka aktivitetet e tjera dhe kryetarit e tjera, dinamikat e tjera në politikën në botërore të cilat e limitojnë një zgjidhje ideale për Kosovën në këtë moment. Kështu që duhet një zgjidhje pragmatike, janë kërkesat në letër, nuk janë ideale, por edhe njerë për e them, situata nuk është ideale dhe nuk mund të rrish të presësh, sepse kam frikë se këto lloj tendenca është destabilizuese do të vazhdojnë nëse nuk ka ulje në tavolinë, nëse nuk gjendet e mundësi përbashkët i faktorit politik brenda për brenda Kosovës për t'u qasur më të thjellët dhe në mënyrë më të përbashkët, të përbashkuar rrezikut i cili i ka nosur Kosovës në këtë moment që është rreziku më i fort, më i lartë, më i madh, më i kushtueshëm për atë që është ndërtuar në Kosovë dy dekada tashmë. Do të thënë kërkon reflektim. Ky është një moment që kërkon reflektim dhe të kalim të ndarjeve politike për arsye ideologjike, për arsye personale, karakterit leadershipit të një grupi, të një partie apo një partie tjetër. Dhe duhet që të ketë një platformë kombëtare për mendimin tim, e cila të arrijë një plan strategjik se si do të mbrohet siguria dhe paqja në Kosovë dhe në Ballkan, në kontekstin e një konflikti të hapur në Europë, i cili po vazhdon dhe kam frikë se do të vazhdojë, dhe Rusia mund të kërkojë dhe faktorë të tjerë mund të kërkojnë që të krijojnë destabilitet edhe vatra destabiliteti në vendet e tjera në Europë, dhe dihet që Ballkani është pika më e dobët e zinxhirit kur vjen puna tek Europa. Do të thotë unë ju falenderoj shumë për gjithë komunikimin që patëm së bashku.